Duan që heronjt e tyre të kthehen në zharrës kur të zgjidhin problemin. Banorët e mbetur në fshat kujdesen të mos u rrëzohen muret e shtëpisë. Çdo ditë ata ndjekin zhvillimet për çfarë ndodh me grevistët. Në familjen Pullumbi, krye familjari mungon. Ai ndodhet në Tiranë bashkë me banorët e tjerë të ngujuar pranë Ministrisë së Energjetikës. Është tronditur shumë fëmia i vogël, djali i vogël, madje edhe mamaja. Ka i ka rënë të fikt dhe fëmia i vogël e ka ngritur. Bashkia ofron çadra, por ato nuk mjaftojnë për të gjithë. Nga ana tjetër ata që i kanë marrë nuk kanë ku t'i hapin. Kjo çadër e vendosur në dispozicion nga bashkia e Patosit është e vetmja mundësi strehimi për 5 antarët e familjes Pullumbi në fshatin Zharrës. Ata vazhdojnë të jetojnë në shtëpinë që Komisioni Verifikimit e ka shpallur të pabanueshme, duke rrezikuar çdo ditë jetën e tyre. Po juve ju kanë dhënë një çadër? Po. Pse se keni hapur? Çadrën se kemi hapur për shkak të se nuk kemi vend. S'kemi ku ta ngrem. Na thanë që kam bërë dhe kërkesë për ta vendosur te komuna nuk lejojnë. Shtëpitë janë shndruar në kurthe për jetën e banorëve të tyre. Në Zharrës nuk gjendet asnjë pakrisje dhe çarje në mure nga themelet deri në çati. Po jeton brenda saj. S'kam si bëj, jetoj me frikë. Në kalamajt e fëmijëve me frikë jetoj. Zgjuar natën e të tremur. Edhe unë vetë, kur në mes në opozion, sigur të mja, të bje të shqipë të nëtë dhe mos më zënë të. Banorët po tentojnë të mirëmbajnë atë që ka mbetur nga tronditja e muajt dhjetor. Reshjet e ditëve të fundit zbuluan shkallën e vërtetë të dëmeve. Më pikon të guzhina e koridori, banja, aneksja ty. Familja Sinjari po jeton e ndarë që prej dhjetorit. Të vejgjli dhe gruaja kanë shkuar të këtë afërmit në firë. Shtëpia mund të bjerë në gjdo qast. Kjo nuk e di këto kase punë në disi së në nuk razojt brenda. Se fëmive kjo ura kokë, në një në një divan këtu, fëmive ka në një divan një këtu, këto ura një sta kjo plasën këtu. Dëmet në banesat e Zharrës për llogaritë në qindra milion lek. Vetëm nga tronditja e fundit e tokës u dëmtuan rreth 600 shtëpi, nga të cilat 70 janë deklaruar të pabanueshme. Verifikimi i dëmeve vazhdon. Fshati ka gjithsej 1000 familje. Banorët akuzojnë prej vitesh kompaninë Bankers Petroleum se nëpërmjet shpërthimeve nëntoksore për nxjerrjen e naftës shkaktojnë lëkundje të tokës. Protesta e tyre kulmoi me marshimin drejt kryeqytetit, ku vazhdojnë të qëndrojnë pranë Ministrisë së Energjetikës për të kërkuar dëmshpërblim dhe ndaljen e lëkundjeve të tokës.